Përfundon zyrtarisht afati i shtyrjes të katërt të hapjes së kufive me Shqipërinë nga qeveria greke. Gjithsesi, ditën e sotme nuk është bërë asnjë njoftim zyrtar nga ana greke për vijimësinë e situatës. Burime pranë pikës së kalimit kufitar kapshtit shprehen se ditën e sotme është vijuar po njësoj me të njëjtat kushte dhe kritere kalimi. Ndërkohë, nga pika e kalimit kufitar kapshtit do të lejohet të kalojnë sërish 300 persona në 24 orë, duke respektuar të gjithë rregullat sipas procedurave përkatëse. Persona të cilët do të lejojnë të hyjnë në shtetin grek të kalojnë janë qytetarët grek, shqiptarët që posedojnë lejë qëndrimi në Greqi, rezidentët dhe punonjësit sezonal. Të gjithë këta persona duhet të jenë të pajisur me certifikatën e testit PCR me rezultat negativ dhe të kryer jo më larg se 72 orë, si dhe me formularin e aplikimit online, nga i cili nuk duhet të kenë kaluar më shumë se 24 orë. Tashmë dihet që testi PCR kryhet në vendin ku niset udhëtari dhe kosto ja paguhet nga vetë personi. Ndërkohë vazhdon të jetë në fuqi edhe karantinimi për 7 ditë.